Departamenti i antikorrupsionit në selinë e rithemelimit ka akuzuar qeverinë se përmes veprimeve të njanshme ndaj kompanive të ndryshme i ka shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 197 milion eurosh, të cilat janë fituar prej tyre si dëm shpërblim në arbitrazh. Kur gazetari Rai 3 pyet i lidhur me pagesën e gjyqit të humbur në arbitrazh ndaj Beketi, Edi Rama u përgjigj se nuk e njihte. Dokumentat e publikuara nga qeveria Rama, cilën vet ai drejton, tregojnë të kundërtën. Se Rama dhe qeveria e tij njohin jo vetëm Beketin, por edhe 12 Beketë të tjerë. Në raportin e Ministrisë Financave të mesvitit për zbatimin e buxhetit 2023, shteti shqiptar një detyrimin fillestar ndaj 197.2 milion euro lidhur me arbitrazhet. Genta Vangjeli solli në vëmendje disa prej kontratave, për të cilat arbitrazhi ka vendosur se janë ndërprerë në kundërshtim me ligjin. E para çështja e panjohur për kryeministrin çështja Beketi me vlerën 108 milion euro shoqëruar me kostot ligjore. Çështja për ndërtimin e autostradës Tirana-Elbasan, çështja për përmirësimin e sistemit kanalizimeve të Tiranës së Madhe, çështja për projektin e prodhimit energjisë rinovueshme dhe menaxhimit të mbetjeve paditës Hidrosrl, çështja për fituesin e tenderit ndërkombëtar Arka Energy BV për ndërtimin e parkut fotovoltaik në Vlorë. Vangjeli shtoi se një kosto ekstra për xhepin e qytetarëve janë dhe studiot e kontraktuara për të përfaqësuar Shqipërinë në gjykatë ndërkombëtare, për të cilat janë paguar mbi 2.8 milion euro. Ku gjysma e kësaj shume ka shkuar për kompaninë bashkëshortes Tony Blair.